Një telefonat që Daniel Pepaj ka bërë me të vëllani Itali më tretetor, duket se ka zbardhur shumë nga ngjarja e rëndë në Malësi të Madhe, ku dy të rinj dyshohet se janë vrarë. Ende nuk ka asnjë gjurmë të dy djemve për të cilët nga hetimet janë përforcuar dyshimet se mund të jenë vrarë nga Daniel Pepaj, ndërsa ky I fundit besohet se pas krimit është arratisur drejt malit të zi. Nga dëshmit hetuesit kanë mësuar se në tretetor, Daniel Pepaj u dhunua në bajs nga Vilson Qutaj dhe Klement Pepaj për vjedhjen e parcelave me kanabis. Prej aty të tre janë nisur drejt vrithit për të kërkuar drogën e vjedhur, por Danieli ka marrë armën që kishte fshehur dhe ka qelluar mbi Vilsonin dhe Klementin. Pas krimi, Danieli telefonoi të vëllanë që jeton në Itali dhe I tregoi se kishte qelluar dy të rinjt, njërin prej të cilve në ball, ndërsa për tjetrin ishte shprehur se nuk e dinte nëse kishte vdekur. Këto I ka treguar për hetuesit vëllai Danielit, I cili ka pohuar se I kishte thënë këtij të fundit të qellonte veten, se pas kësaj që kishte bërë nuk ishte zgjidhje tjetër. Me të mbyllur telefonin, Danieli ka zbritur nga mali drejt shtëpisë së tij, ku ka ndruar rrobat, dhe është nisur drejt Zagorës, ku I ka kërkuar dikujt ta çojë me makinë drejt Kastratit në Malësinë e Madhe, duke paguar një shumë më të madhe parash për këtë rrugëtim, që nga ky moment është e paqartë se ku ndodhej Daniel Pepaj, ndërkohë sipas burimeve mësohet se babai Daniel Pepaj, Trok Pepaj, është ngujuar në shtëpinë e tij, pasi familja Çutaj ka vendosur ultimatum për të treguar ngjarjen dhe për të gjetur trupin e djalit, ndërsa fati tashmë ka mbaruar. Nga ana tjetër, policia e Shkodrës vion kërkimet edhe me dron, por nuk ka asnjë gjurmë të dy trupave apo të Daniel Pepajt, ndërsa familjarët nuk janë lejuar të kërkojnë për të shmangur ndonjë përplasje të re.